Do të thonë prekim me dorë. Je dakord me këtë shqetësim po? Po patjetër që jam dakord. Në qoftë se ka kontrole që ushtrohen për gjendje. Bëhet fjalë për zonjën Hoti brenda sallës ku akuzohet ose është hedhur akuzë që ka hedhur lëndë kimike, lëndë benzina, nuk e di çfarë ka qenë ajo që çfarë akuzojnë zonjën Hoti. Timi, më fal që të pres. Po. Ai pyeti ministrin një mesh në ishte benzinë. Manikyr, manikyr. Okej, okej, unë thash çfarë akuzojnë, ha? E akuzojnë majoranca se ka hedhur lëndë djegse, lëndë kimike, nuk e di çfarë ka hedhur. Mbetet për po. Nitrin çakut ajo. Okej, cianur. Po, po zë sopza. Shikoj ashtu si policia e shtetit, e cila ka punësuar femra në polici, përdorimi i femrës në polici nuk është vetëm për të drejtat që midis grave dhe burrave duhet të rrisin të drejtat, por lidhur edhe me rastet kur ata përdoren. Nëse do të ushtrosh një kontroll për armbajtje apo për sende të tjera, tek një femër patjetër është femra që e bën kontrollin. Prekje një femre nuk mund të jetë nga një mashkull, do të bëhet nga një femër. Ky është momenti po mund të ndihmë. Normale që po nuk është komode, por ajo ka burr, ka fëmijë, ka vllaka atje, nuk mund të jetë ai moment, ajo lloj mënyre e prekës e para ka imunitet dhe. E dyta, edhe prekjet fizike nuk mund ta prekësh dot një femër. Edhe ndaj një femër nuk mund të qellosh as me lule. Atëherë në këtë kuptim themi ajo që ka ndodhur në polici duhet të jetë ngardhë dhe prezenca e tyre në parlament shqiptar duhet të jetë prezente. Ka punojse të gardhës. Po nëse janë atë urdhëroi ata. Po. Dhe po shihet pamja është më një herë pasi e ndalon efektivi gardhës afrohet një efektive femër e gardhës së Republikës. Po. Po në momentin e parë duhet të ishte femra që ta bënte këtë veprim. Po, po zoj Zula. Po ti, shikoje. Ja ku e kemi pamje, po do vi momenti i dur, ja këtu është me manikyrin, me atë gjën, po dhe këtu është punojnë si gardës, që e ndalon, dhe po ta shohen vetëm pak sekonda më vonë, vjen punojnë si grua femër e gardës, e cile ja afrohet me njerë, ja ku e shohen dhe efektive në gardës, po, duhet ke shkuar me njerë, zoj sovë të apojo. Pra ndaj temë që protokolli dhe afsia një drejtusi është që ti të parashikosh çdo situatë që mund të lindë gjatë kohës që ti kryen detyrat e sigurisë. Dhe kur themi një shpërndarje e barabartë e femrave dhe e meshkujve, do të thotë që në disa ambiente, po themi të sallës, mund të jenë të shpërndara. Dhe në rastet ku do ndërhynte mund të shpejtonte një femër dhe të shpejtoi një mashkull. Pavarësisht se nuk kishin momentin e zjarrvënies. E kuptoj, nuk ishte zjarr thjesht, nuk ishte zjarr çfarë hodhi e dyshuar. Sigurisht mund të ishte lëndë djegse, mund të ishte profum, ata mund të justifikohen me faktin që ishte një situatë emergjente dhe ne ndërhyjmë për ta ndaluar, apo jo, nuk ka fare justifikim në këtë situatë. Është për ta gjykuar pra. Po e kuptoj. Në moment që hedh lëndën dhe nuk pe që po e vendos dhe zjarrin, është tjetër gjë. Në ato raste nuk mund të paragjykosh, presim 10 femër, mund të jetë personi më i afërt për të bërë veprimin e parë neutralizues. Po zoj Zula, po. Është të mërshme më këtimi. Është të turpshme. A e kuptonë që këto dhe si nga trajtojnë e more. Pra ne po të sem që një është të turpshme më përinë e. A kuptonë dhe nuk i bësiu, pra asë gjemë më rritër, pra asë gjemë më këtimi. Mu kjo mi rritonë more. Mi rritonë, më kanë humar syën more. Se se këto stonë mos të aprishti gjumit, e linjëra, ha, ore, dhe të bëjmë që të dojmë tu, të heqim që e vevisim, ju të të egzistori, ma që në një sistem demokratik, ka lojqik, kjetë të ruar të bashetosh, majorancë, opozit, treni i majorancës, ka një vagon më shumë, ha, për treni i opozit, një vagon më pak, por jo marë këto, nuk du të egzistoj fare treni opozitës, nuk du të egzistoj fare opozitës, po këto po të kemë të përshpirt, vetë s'kan frikë ligjin apo kan frikë njerëzit tanë, këto du të eliminojnë opozitën fizikisht, ose politikisht, qëfar nuk pëjpër për të adhonuar për të shpër fare si opozitë, a e kuptohë ku ka rrimë barëzia këtyre.